Aldo dhe ekipi i tij në hotel shumë punojnë, por shpenzimet elektrike shpesh jetën u avështirësojnë. Ndryshoj botën me kredi për planet të gjelbër. Izolo shtëpinë për freski e ngrohtësi. Furnizo biznesin me pajisje eko dhe instalo panelet solare për ngrohtje. Pak nga pak rritet çdo kursim, sepse me Eko Kredi do veprosh me mençuri. Sot për nesër, jeto eko me BKT.